Zëdhënësi Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri Peter Stano nëpërmjet një deklarate në rrjetin ballkanik të lajmeve në 1 të martën ka thënë se Bashkimi Evropian mirëpret vendimin e qeverisë serbisë për të lejuar lëvizjen e lirë të gjitha automjeteve nga Kosova në territorin e Serbisë, derisa ka shtuar se Unioni tani përplet lëvizjen e Kosovës. Stano ka konsideruar se vendimi i ekzekutivit serb paraqet një hap pozitiv në zbatimin e marrëveshjes për rrugën drejt normalizimit, si dhe detyrimet e mëparshme që burojnë nga dialogu për normalizimin e marrëdhënieve midis Kosovës dhe Serbisë për lirinë e lëvizjes në ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Ai gjithashtu përfaqëson një hap në drejtimin e duhur për drejt në integrimi më të mirë rajonal dhe evropian të Ballkanit Perëndimor, nga i cili në fund përfitojnë qytetarët e rajonit. Ky vendim i hap rrugën një heqje të plotë regjimit të afisheve BE tani pret që Kosova të përgjigjet në mënyrë të njëanshme.